mirë, në këtë zë vetë dje, o hopë ekspozita mure mes njerëzve të këtyre dy artistëve franceza, po? Organizuar nga Alianca Franceze. Është organizuar nga Alianca Franceze, ekspozita... Realisht, kjo ekspozitë ishte me fotografi të realizuar gjatë një udhëtimi të dy personave në fjalë, në një udhëtim gjatë botës ku kanë fotografuar qytetet të cilat përballen ditë për ditë me ujqit. Realisht, gjithë këto fotografi janë bërë për një libër që quhet Mure mes njerëzve. Andaj, nuk është vetëm ekspozita e quajtur, por është libri i quajtur Mure mes njerëzve, dhe gjithë këto fotografi që ishin mbrëmë aty, ishin pjesë të librit. Po ashtu është mbajtë një konferencë, ku ka folë me gjërësisht se për qëfar mesajë ka një libri dhe gjatë këtë 5 ditë do t'jetë hapër ekspozita, ku gjatë këtëre 5 ditëve keni në konferencë një përkëthyës simultan edhe në Shqipë edhe në Anglisht. Pra mundu me një gjuhë konferencën, një papunimet edhe me marrë vesh ma detajisht se për qëfar kanë shkruajtur. Realisht, Aleksandra Novoselov është PhD në shkenca politike, pra e ka shkruajtur librin, kurse nga Frank Nis, janë të realizuara fotografit. Një shumë, të shumë pra storjen për ekspozitën Mure mes njerëzve. Shëtitje rrëdhë botës. Për realizimin e një libri ku temë ka ujqit. Frank Nis dhe Aleksandra Novoselov vizituan vend banime ku me ujqit kishin kontakt. Për gjithë kjo eksperiencë, u sollën në një ekspozit. Ne kemi shkruar një libër dhe kemi bërë disa fotografi në lidhje me njerëzit, ujqit dhe botën. Këtë libër e shkruam me Aleksandra Novoselov, kolega me të cilën shëtita botën për të vizituar popujt të cilët jetonin shumë afër ujqve ku po ashtu gjindeshin mure që i ndonin. Vizita e ti në Kosovë nuk ishte e para dhe se gjithë mund dhjetë i knaqër me vizitën e ti këtu. Këto punime nuk po ekspozohen për të parën herë. I've been working in Kosovo for a while, I mean in the past, until 2009, so it's a pleasure to come back here. Së pari kam punuar një kohë në Kosovë, pra është një knatësi të këthem këtu dhe kjo është një ekspozit e shfaqur në vendet të ndryshme të botës, por mendoj se Kosova me historinë e saj është një vend shumë interesant ku ideja e ujkut duhet të luftohet. Në këtë ekspozit nuk ishte vetëm punime, artisti mbajti konferencë ku foli për globalizimin. There is a general trend of having more and more walls in the world. I mean, we speak about globalization of the work of the world. We speak about the world becoming a village. Është një trend që të ketë më shumë bota në botë. Flasim për globalizmin e botës, flasim që bota të bëhet një fshat. Më shumë bashkëveprim në mes popullatës dhe në të njëjtën kohë kupton se tani ka më shumë botë ndryshme se kurse 20 vite më parë. Ekspozita është realizuar nga Alianca Franceze në Kosovë dhe se do të jetë e hapur për 5 ditë në ndërtesën e KCSF-s. Pashtu konferenca do të jetë me përkthyes simultan që çdo njeri ta kuptoj. Kërsa do të zgjasë ekspozita? 5 ditë. Pra, KCSF-ja. KCSF-ja është ditenat në gjithë aty. Ditenat është e qendra, një qendrë evropiane aty, diçka si kulturor. Aty janë zyret e KCSF-s, fondit Kosovar për shëshri civile.
domthonë në objektet e tyre është edhe kjo ekspozita po, hapur dhe për 5 ditë domthonë kontin fotografi plus konferencën. Mishëm, kjo ishte pra mure mes njerëzve, mund të shohim këtë story përsëri pas orës 8:40 ka diku ka bloku I shënimeve. E tash erdhi koha edhe për sportin me Jonin. Shkojmë ne ta shohim se çfarë ngjore sportive kemi pas më brëm, edhe çka na pret këtë javë.